Fjala është për ju. I nderuar zotë kryetar, të nderuar deputet, në radhë parë ju falenderoj për ftesën për këtë seancë zgjimore lidhur me projekt buxhetin e vitit 2020. Në hartimin e kërkesave të programit buxhetor rafat mesëm 2020-2022, KLG-ja është bazuar në misionin, qëllimin, prioritetet, objektivat strategjik dhe standardet që synon të përmbushen nga ana e saj si organ qeverisës i gjithë sistemit gjyqësor. Kërkesën tonë e kemi mbështetur në ligjet për hartimin e buxhetit, konkretisht ligjin numër 8379 për hartimin dhe zbatimin e buxhetit shtetit në Republikën e Shqipërisë, ligjin për menaxhimin e sistemit buxhetor në Republikën e Shqipërisë dhe ligjin numër 115/2016 për organet e qeverisë të sistemit drejtësisë dhe dy udhëzimet përkatëse, udhëzimi numër 7/2018 për procedurat standarde të përgatitjes së programit buxhetor afat mesëm dhe udhëzimi numër 8/2019 për përgatitjen e programit buxhetor afat mesëm 2020-2022, si dhe në parimin e eficiencës, efektivitetit, ekonomicitetit dhe transparencës. Atëherë, në programin e kërkesave buxhetore të sistemit gjyqësor për vitin 2020 janë programuar në shumën 3.76 miliard lekë, ndërsa tavani buxhetor i miratuar është në shumën 3.48 miliard lekë, që është rreth 280 milion lekë ose në përqindje 8% më pak. Kërkesat e KLG-s janë të hartuar në dy programe buxhetore. Programi i parë ka të bëjë me planifikimin, menaxhimin dhe administrimin, që lidhet me buxhetin konkret të KLG-s. Dhe programi i dytë ka të bëjë me buxhetin gjyqësor, që është programi 3310. Tash i lidhur me programin e buxhetin e KLG-s, dëshiroj të theksoj që ky lloj programi, planifikimi, menaxhimi dhe administrimi synon garantimin e funksionalitetit normal të aktivitetit të institucionit të Këshillit Lartë Gjyqësor, duke forcuar në këtë mënyrë pavarësinë, efikasitetin, transparencën me qëllim që gjyqësori të meritojë besimin e publikut. Qëllimi i këtij programi është përmirësimin e sistemit gjyqësor nëpërmjet vendimarrjes së Këshillit lidhur me miratimin e akteve në ligjore, në zbatim të ligjeve që përbëjnë dhe paketën e reformës në drejtësi, si dhe sigurimin e burimeve njerëzore dhe kapaciteteve financiare të nevojshme. Kërkesat buxhetore për këtë program, pra për programin e KLG-s, do t'i ndaja në kërkesën buxhetore për shpenzime personeli, që i përkasin kodeve 600-601, e cila është bërë sipas legjislacionit në fuqi dhe është në vlerën 215 milion lekë, që përfshin paga, sigurime shoqërore dhe shëndetësore. Kuptohet që ne jemi dakord me tavanin e miratuar. Kërkesat buxhetore për shpenzime operative, që i përkasin kodit 602, është në vlerën 60 milion lekë. Programi i fondit është bërë duke u mbështetur në numrin e punonjësve të administratës së KLG-s dhe në nevojat e tyre për mirë funksionimin normal të veprimtarisë së institucionit. Edhe lidhur me këtë kërkesë jemi dakord me tavanin e miratuar. Kërkesat buxhetore për investime në kodin 231 është në vlerën 100 milion lekë. Programi i fondit është bërë duke u mbështetur në përvojën e këtij viti dhe nevojat e parashikuar për vitin 2020. Por dëshiroj që t'ju vëmë dije se KLG-ja është përballur gjatë këtij viti dhe me nevoja shtesë, të cilat janë me këtë bazë ligjore është VKM-ja numër 234 e 2019 për programin e integruar për zhvillimin e polit të drejtësisë dhe VKM-ja 673 e 2017 për riorganizimin e agjencisë kombëtare të shoqërisë së informacionit. Pra, arsye pse ne kërkojmë shtesë është se plotësimi infrastrukturës së nevojshme të teknologjisë së informacionit në godinën e re që ne do shkojmë, pra te poli i drejtësisë, ku do të sistemohet KLG-ja, fillimisht do të kryeshin nga AKSHI, por jemi vënë në djeni nga AKSHI me shkresën e datës të nëntorit 2019, ku na ka njoftuar se nuk do të plotësojmë më nevojat e infrastrukturës së teknologjisë dhe informacionit në zërat e dakordsuar më parë me KLG. Pikërisht për të mundësuar funksionimin normal të veprimtarisë së KLG-s për vitin 2020, jemi drejtuar Ministrisë së Financave me shkresën e tetorit 2019 duke i kërkuar një shtesë fondi në shpenzime kapitale në vlerën 28 milion lekë për të përballuar shpenzimet të domosdoshme që na lypsen për fillimin e aktivitetit në godinën e re. Konkretisht, sistemin e regjistrimit audio dhe video për mbledhjet plenare të KLG-s, generatorët për energjinë e pandërprerë për godinën. Kjo vlerë në fakt rrit kërkesën buxhetore në investime në 100 milion kundrejt tavanit të miratuar në 70 milion. Gjithashtu, për plotësimin e objektivave strategjik, KLG-ja në fakt ka paraqitur dhe tre kërkesa të tjera strategjike. Së pari ka të bëjë me krijimin e një sistemi të ri elektronik të unifikuar për menaxhimin e çështjeve gjyqësore
e cila është pjesë e objektivit numër 3 të planit tonë strategjik. Në fakt, unë dëshiroj t'ju bëj me dije që edhe gjatë raportimit tim në kuvendin e Shqipërisë, unë e kam ngritur problematikën e mungesës të një sistemi i cili na lejon prodhimin e të dhënave të sakta kundrejt në të gjithë sistemin tonë gjyqësor. Ky sistem i ri që ne synojmë të bëjmë synon së pari rritjen e efikasitetit, së dyti saktësinë e të dhënave dhe së treti efektivitetin në menaxhimin e çështjeve sipas standardeve ndërkombëtare. Kemi bërë një vlerësim lidhur me këtë lloj sistemi të ri dhe ky vlerësim është bërë nga Euraliusi, i cili na asiston, nëpërmjet të cilit na ka rezultuar që kostot e para të këtij sistemi shkojnë rreth 3.5 milion euro ose 440 milion lek. Për vitin 2020 ne i kërkuam qeverisë një fond të mjaftueshëm për fillimin e këtij projekti, por kjo gjë nuk është, me sa kemi vënë re, nuk është parashikuar në tavanin e miratuar. Gjithashtu, sjellim në vëmendje që gjatë vitit 2020 është e pritshme që të krijohet qendra e teknologjisë së informacionit pranë KLG-s. Po sipas Euraliusit dhe USAID-is, shpenzimet për krijimin e kësaj qendre informacioni, që është detyrim ligjor, shkojnë rreth 13 milion lek. Këto fonde duhet të akordohen të plota për të mundësuar funksionimin e kësaj qendre. Dhe për këtë qëllim kërkojmë që fondet e nevojshme për këtë qendrë që do të krijohet të alokohen në momentin e miratimit të VKM-s për krijimin dhe funksionimin e saj. Një çështje tjetër është që lidhur me Këshillin e emërimeve në drejtësi. Sjellim në vëmendje që Këshilli i emërimeve në drejtësi për vitin 2020 fondet buxhetore për këtë duhet të akordohen veçma si pjesë shtesë në buxhetin e gjykatës së lartë, sikurse u vepruar dhe për vitin 2019 nëpërmjet VKM-s numër 298 datë 10/5/2019, një shtesë fondi nga fondi rezerv i buxhetit të shtetit për sistemin e drejtësisë miratuar për vitin 2019. Kjo kishte të bënte përsa i përket buxhetit të KLG-s, ndërkohë që kemi buxhetin e gjyqësorit, që do thot buxheti i gjykatave. Programi i buxhetit gjyqësor synon ofrimin efikas të shërbimeve dhe funksionimin më të mirë të gjykatave nëpërmjet një mbështetje buxhetore të shërbimeve gjyqësore dhe përmirësimin e infrastrukturës. Rritjen e parametrave të cilësisë dhe performancës sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Kush janë kërkesat buxhetore për programin buxheti gjyqësori? Së pari është kërkesa buxhetore për shpenzime personeli, 600-601, i cili ka vlerën 2.68 miliard lek. Programi i fondit të pagave është bërë duke u mbështetur në numrin aktual 1368 dhe kërkesën për rritje të numrit të punonjësve të administratës gjyqësore me 157 vet. Në fakt tavanet për vitin 2020 është miratuar një shtesë punonjësi për 100 vetash. Akordimi i kësaj shtese pa diskutim që do ndikoj shumë pozitivisht në ofrimin efikas të shërbimeve dhe punë më të mirë në gjykatave të tre niveleve. Vazhdimi në mënyrë strategjike në plotësimin e kërkesave për shtesën e numrit të punonjësve të administratave gjyqësore do të ndikoj në arritjen e standardeve evropiane. Ju sjell vëmendje që raporti gjyqtar dhe administrat gjyqësore sipas standardeve evropiane është 1:3 dhe në gjykatat shqiptare aktualisht është 1:2.3. Për të qenë efektiv në përdorimin e këtyre fondeve kemi pasur në konsiderat së pari mungesën e gjyqtarëve në sistem, 56 gjyqtar nga numri i përgjithshëm i gjyqtarëve plus 30 gjyqtar të tjerë të shkarkuar nga KPK-ja dhe që paguan me 75% të pagës dhe kohën e nevojshme për plotësimin e vendeve vakante në sistem. Për sa më simpël, jemi të mendimin që fondi i akorduar është i mjaftueshëm për mbulimin e kësaj nevoje. Por llogaritjet janë bazuar në numrin e plotë të gjyqtarëve sipas strukturës organizative të gjykatave të gjithë niveleve. Pra jemi shumë dakord me tavanin e miratuar. Kërkesa buxhetore lidhur me shpenzimet operative që ka të bëjë me zërin 602 është 505 milion lek bazuar në së pari numrin e punonjësve të administratës gjyqësore dhe nevojat e tyre për mirë funksionim normal të veprimtarisë së gjykatave në tre nivele. Tavani i miratuar është 437 milion lek. Në miratimin e tavaneve nuk janë marrë në konsiderat buxheti faktik i shpenzimeve për vitin 2019 në vlerën 424 milion lek. Buxheti miratuar me ligjin për vitin 2019 në këto shpenzime është 421 milion lek. Për të mbuluar nevojat e gjykatave u rialokuan nga shpenzimet e personelit, kuptohet me miratimin e Ministrisë së Financave, një fond shtesë në vlerën 22.3 milion lek. Si rjedhoi, shpenzimet e pritshme për vitin 2019 janë rreth 424 milion lek. Disa nga kërkesat më të rëndësishme janë, së pari 25 milion lek
e cila ka të bëjë me mirëmbajtjen e programit elektronik ekzistues të menaxhimit të çështjeve gjyqësore ICMICI, i cili ka kaluar në përgjithësi administrimin nga Ministria e Drejtësisë në pronësi të KLG-s. Këto fonde për mirëmbajtje deri tani janë akorduar Ministrisë së Drejtësisë dhe kërkuam që këto fonde tashmë t'i kalojnë nga Ministria t'i kalojnë KLG-s. 25 milion lek për impakt financiar të delegimeve të magistratëve të shkarkuar nga mungesa e magistratëve në gjykata, duke rritur ndjeshëm shpenzimin në zërin dieta dhe udhëtime. 9 milion lek efekt financiar në shpenzime për ruajtjen e godinave të gjykatave në rreth, si rrjedhoi e rritjes së pagës minimale në shkallë vendi, konkretisht vendimit të Këshillit Ministrave 809/2018. Për sa më sipër, ne kërkojmë rritjen e buxhetit në shpenzime operative me 60 milion lek. Gjithashtu, një kërkesë tjetër buxhetore që kemi parashtruar ka të bëjë me zërin investime 231, e cili është në vlerën 199 milion lek. Ai sa është dhe tavani i miratuar në fazën e parë. Programi i fondit për investime është bërë duke u mbështetur në të dhënat e detajuara, standardet dhe kërkesat e gjykatave mbi nevojën e parashikuar për vitin 2020. Kërkesa për vitin 2020 ka qenë e kushtëzuar nga miratimi e hartës së re gjyqësore. Përfundimi i këtij procesi pa diskutim që do përcaktojë qartë nevojat reale në infrastrukturën ndërtimore dhe elektronike. Tavani i miratuar është në vlerën 158 milion, paksuar rreth 41 milion krahasuar me tavanin e miratuar në fazën e parë. Ky fond i programuar për investime në gjykata realizon vetëm vijushmërinë e plotësimit të nevoja për pajisje elektronike, si dhe pajisje të zyrave e të sallave të gjyqit. Ky fond nuk mund të fillohet nëpërmjet këtij fondi nuk mund të fillohet asnjë projekt i ri për ndërtim gjykata. Sikurse dihet, godinat optimale e gjykatës përbën themelin ku materializohet plotësimi i standardeve të gjykimit, shërbimi i publikut, sigurisë së palëve e të tjera standarde të detyrueshme sipas kërkesave të ligjit e një modeli evropian të gjykatave. Disa nga gjykata që ne i konsiderojmë si të domosdoshme për të ndërtuar janë së pari gjykata e lartë, gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, gjykata e Durrësit, gjykata e Shkodrës, e Fierit e të tjerë që janë gjykata, le të themi, më të mëdha në vend dhe që kanë një impakt të drejtpërdrejtë në shërbimin e publikut. Ky fond nuk mund të sigurojë mundësi gjithashtu edhe për plotësimin e krijimit të ambienteve miqësore për të miturit në konflikt. Detyrim ky që na vjen nga ligji, konkretisht nga zbatimi i kodit të drejtësisë penale, po edhe nga strategjia sektoriale e drejtësisë. Gjithashtu, nuk mund të plotësohen edhe nevoja që paraqiten për investime dhe për pajisje sigurie në gjykata. Për sa më sipër, kërkojmë që të na miratoni shtesat e mposhtme. Konkretisht, 60 milion lek në shpenzime operative të kërkuar për gjykatat, programi i buxhetit gjyqësor për mirë funksionimin e aktivitetit në gjykatat e tre niveleve. 40 milion lek në investime për gjykatat me qëllim fillimin e krijimit të ambienteve miqësore për të mitur në zbatim të kodit të drejtësisë penale dhe plotësimin pjesësor të nevojave për sigurimin e gjykatave, 100 milion lek në investime për fillimin e sistemit elektronik të menaxhimit të çështjeve gjyqësore, gjithashtu shtesën në programin e buxhetit gjyqësor si nevojë buxhetore për Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, KED-ja, pasi vendimi i qeverisë për KED ishte vetëm për vitin 2019. Këto ishin shkurtimisht një përmbledhje lidhur me qëndrimin e KLG-s për sa i përket buxhetit. Nëse ju do keni pyetje, pa diskutim unë jam e hapur së bashku me stafin këtu për t'ju dhënë të gjithë pyetjeve dhe sqarimeve për çështjeve që mund keni. Faleminderit. Po faleminderit zonja Llagami, zoti Fino. Faleminderit. E ka fjalën. Tani jera shumë e befasuar në fakt nga ekspozeja shkatruese e kryetares së KLG-s. Por në fakt, është projekt buxheti i parë i saj dhe e prisja një performansë të tillë në fjalë. Dhe bëri një analizë të detajuar që do ta kishim zilim mbas edhe shumë ekonomist që mund kenë kohë, që trajtojnë të çështjen. Më lejoni të them, meqense edhe unë në profesionin e më ekonomist, që në relacion dhe në projekt buxhetin që keni përpara, keni projekt buxhetin e KLG-s në total. Pra që është dhe projekt buxheti i KLG-s dhe projekt buxheti i zyrës së apo i gjykatave. Kupton? Pra në tërësinë e saj projekt buxheti është pavarësisht se kryetaria ndau në dy pjesë. Dhe nga kjo pikpamje unë mendoj që qeveria e gjyqësorit, që janë këta, e kupton? Kërkon për
të fonde për buxhet për vitin që vjen, se si do të trajtohet, le të themi, veprimtaria e tyre, në gjatë vitit 2020. Unë mendoj se qeveria e madhe, që ka miratuar për buxhetin dhe që ka pritur dhe që ka pas një marrëveshje dhe si thua koordinim midis zyres përkatëse dhe midis financave, është treguar koherente, është treguar dorëlëshuar, është treguar korrekte në të gjitha shifrat që do të them më poshtë. E kam thënë edhe në diskutim në parim për buxhetin. Buxheti si punë e asaj dasmës që i fton të gjithë, po mund të mos thosë një, po dasmë bën je i gëzuar. Kur mbaron dasma thot njëri dhe më ftojti mua, po dasma do rje bukur. Edhe buxheti, sa herë të kërkosh, asnjëherë nuk ka fund. Gjithmonë do kërkosh më shumë, por nuk mund të plotësojnë dita kërkesat të çdo institucionit. Por në mënyrë të veçantë kërkesat e kolegjis për fat të mirë janë plotësuar te i masës, të cilën kryetaria e tha pak shkara që në fillim falënderi, po duhet ta mbyllte në fakt me një falënderim shumë të madh. E di pse, po ju them një shifër shumë interesante. Nuk e u thash te këto institucione tjera përpara, se ishin institucione më të vogla. Kjo është institucioni më i rëndësishëm që ne diskutojmë për buxhetin. Totali i shpenzimeve që ne parashikojmë të votojmë në Parlamentin Shqiptar do të jetë rreth 46.34% më shumë se çka qenë vitin e kaluar. Pra afro 50% më shumë, me për afrosi. Po eksaktësisht është 46.34, se jam ekonomist, më shumë. Totali investimeve që ne i japim për vitin 2020 në raport me 2019, jo me vitet e tjera, është 40.74% më shumë. Tani më lejoni ti arsyetoj më tej. Arsyetimi më tej është që shpenzimet korrente ose shpenzimi totalit për vitin 2019 kanë qenë 2.377.4 milionë lekë. Ne parashikojmë të votojmë dhe kemi këtu përpara ju të gjithë nga 2.3 në 3.479.2 milionë lekë. Pra ka një rritje totalisht shumë të konsiderueshme kryetare. Dhe njëherë, nga 2.3 në 3.4 rriten totali shpenzimeve. Doni madha dhe shërbimet që nuk e ke qefti se ti je juriste, por e ka jo ekonomisia si puna ime, që të kenë fonde më shumë, ja u jap dhe këtë. Madhe shërbimet në vitin 2019 kanë qenë 454.7 milionë lekë. Madhe dhe shërbimet në 2020 do të jenë në 454 në 490.2 milionë lekë. Pra një rritje konsiderueshme. Doni të bëj një analizë, kam me ju, si drejtoresh. Analiza i që kam unë është kjo me ju. Zonjë, ju keni realizuar në fund të 10 mujorit të vitit 2019, nga 454 milion lekë për 7, 314 milion. Pra keni mbi 100 ca milion lekë të tjera, gjëndje, lekësh, për shërbime dhe madhra. Që do të thotë që nuk e keni planifikuar sakt të drejtë, duhet i kishë argjuar. Argjoni, keni lekë për të argjuar, keni një mundësi financiare për rreth 150 milion lekë, e nuk mund t'i argjosh si 150 milion lekë të reja për 2 muajt e fundit në ndorë dhjetor për shpenzime. Se shpenzimet janë pothuajse të ndara sipas muajve njësoj pothuajse, po të bëjmë këtë analizë, bëjmë analizë ekonomike, se kryetari mund mos më kuptoj, ti më kupton më mirë. Që do të thotë, në momentin që ti në faktikun e 2019-s në fund të tetorit ke realizuar vetëm 314 nga 454.7 që është në total, atëherë ke edhe 150 të tjera. Dhe prap ne kemi ndërmend që t'ju japim ne, qeveria dhe ne të ngrem dorën 497.2 milion lekë më tepër në raport me 454. Vazhdojmë tek investimet. Investimet kryetar janë në vitin 2019 kanë qenë 162 milion lekë investime. Ne parashikojmë të japim 228 milion lekë. Pra 961 vitin tjetër i japim 228. Doni ju them kryetar se si është ecuria e investimeve? Ë? Kjo është skandaloze dhe për këtë kërkoj një përgjigje nga drejtoresha e buxhetit. Investimet për 2019 që ne jemi sot është 162 milion. Këta kanë realizuar deri tani 61.1%. 61.1 milion. Pra nga 162 milion që ne i kemi dhënë në 2019, ta kanë realizuar vetëm 62. 100 milion investime, si u t'i realizojnë për 2 muaj? Si do t'i realizojnë për 2 muaj, më thoni, në ndorë dhjetor? Ndërkohë që ne i kemi parashikuar 162. Dhe prap, po të shikoj këtë shifër, unë jam kritik ndaj Ministrisë së Financave. Absolutisht kritik. Kur ke 162, ke realizuar 61, brenda 10 mujorit dhe këtë 2 muaj, së mund të realizosh 200% dhe 100% tjetër, si mund të japësh 228 milion për vitin tjetër? Se kjo tregon performansë dobë që këta nuk realizojnë investimet. Dhe pse mos realizojnë? Vazhdojmë të ikur. Unë mendoj që në të gjitha elementet që
kryetaria i tha këtu me të drejtë, jam plotësisht dakord. Jam plotësisht dakord dhe kjo duhet të shënohet në relacionin ton. Duhet të raportohet me Ministrinë e Drejtësisë. Sistemi ICMIC duhet patjetër 25 milionë si të kalojë kolegjes. Duhet këtu, është mungon, duhet të kalojë sepse është një sistem, një fond mbimbajtje të sistemit si statut, të cilën absolutisht un jam plotësisht dakord dashnim relacion ose po kur të vi Ministri Drejtësisë ta diskutojmë, do t'ja heqim asaj ta kalojmë këtu dhe të bëhet veprimi. Të vetmen gjë që ne mund të rregullojmë në këtë, në gjithë këtë rezume që un thash, është ky 25 milionë që është shumë i domosdoshëm që duhet kaluar. Të gjitha të tjera pastaj shpenzime operative që kërkon si sekretare edhe që ka bërë drejtoresa me siguri, 60 milionë më lart, apo ndërtimin e gjykatave, apo 40 milionë investime në gjykata, apo 100 milionë investime elektronike të tjera të tjera, natyrisht janë kërkesa që asnjëherë nuk mbarojnë kërkesat për gjyqësorin dhe un jam plotësisht dakord që ato të merren në konsiderat edhe nga fondi rezervë nëse ka. Jam dakord edhe me konceptin tuaj kryetare që KED-ja ka një fond të veçantë, fondi rezervë dhe që nuk ngatrohet me këtë, por që është pjesë tuaja dhe realisht në buxhet dhe ajo do të kalojë si pjesë tuaja për aq kohë sa të funksionojë KED-ja, se kam përshtypjen që mbaron në një kohë caktuar, nuk e di kur i mbyllet mandati. Gjithë të tjerat unë mendoj që këta duhet ta falenderojnë, se i kanë me tepërcë dhe totalin shpenzimeve dhe shpenzimet paga dhe sigurimi shoqërore dhe madhrat e shërbimet dhe investimet, e kupton? Dhe po ti krahasosh me 10 mujorin, janë goxha lek të tjera që kanë këto 2 muaj dhe po ti krahasosh kryetar me 2019-ën, 2020-ën, ja u thash janë 46.7% më shumë shpenzime që do marrin duke ngritur dorën ne dhe janë rreth 40.74% më shumë investime që do marrin vitin tjetër më shumë se janë tani gjatë në këto momente. Dhe me këto shifra unë mendoj se edhe kryetaria tha pak që është e kënaqur, duke kaluar dhe 25 milionë si që duhet ta kapë vënë patjetër nga sistemi, nga Ministria e Drejtësisë. Këto problemet e tjera unë mendoj se këta mund t'i zgjidhin brenda përbrenda. Nuk e di, kjo çështje e ndërtimit të gjykatave është një çështje që ose rregullimi i tyre është çështje që duhet trajtohet hap pas hapi dhe duhet kemi një plan masës më të detajuar. Edhe në kuadrin e asaj se nuk ndryshoj dot, por kjo ka një lidhje midis financës edhe procesit se si do bëhet riorganizimi i gjykatave në tërësinë e Shqipërisë, sepse ne vërtet do kemi ndërmend të bëjmë një organizim të ri të gjykatave, por kemi edhe shumë gjykata tjera. Për shembull, unë jam deputet në Lushnjë, i bie gjykata e Lushnjës tjetër i bosh, nëse ju keni ndërmend ajtin atë. I bie që ajo të vi të punojë funksione, si thua, part-time 2-3 ditë në muaj. Me bosh bëri investim madh atë, është godin gjigantën me qytetit. Se në përgjithësi gjykatat janë shumë të mira në qytetet kryesore. Kështu që duhet ta shikojmë edhe në këtë prizëm dhe unë nuk mendoj që ti trajtojmë çështjet që ju thatë që ngelen si prioritete as thuat, ti trajtojmë në këtë projekt buxhet, po ti trajtojmë gjatë vitit tjetër. Pra në përfundim unë mendoj dhe ju do t'ju lutesha që vërtet ta ngrihni dorën për të shifra shumë dorëlësuar që ka qeveria dhe Ministria e Financës për sistemin gjyqësorit, për qeveria gjyqësorit se e meriton sepse në fund fundit është një sistem më vetë dhe duhet të ketë këto fonde. Duke shtuar 25 milionë që t'ja marrim Ministrisë së Drejtësisë dhe t'e kalojmë fondit të kolegjes, përfundimisht besoj se edhe unë nuk do të diskutoj më ndonjëherë tjetër, po t'jem ndonjëherë relator një projekt buxhet kaq të mirë për kolegjen si këtë radhë. Shumë faleminderit. Faleminderit zoti Fino. Në fakt ti e di që unë për projekt buxhetin për sa kohë jam deputet pikë referencë kam relatimin e zotit Fino, sepse në ato malin me shifra që ka projekt buxheti që ka ardhur në kuvend, nuk orientohesh, po kam fatin që e kam zotin Fino relator. Unë kam një pyetje për zonjën Llagami që t'jemi qartë edhe vetë. Më vjen mirë që qeveria i ka marrë në konsiderat dhe i ka akomoduar si duhet nevojat e këshillit lartë gjyqësor, por duke bërë një paralelizëm ju jeni qeveria e gjyqësorit. Pra, keni marrë nga ekzekutivi si qeveri, e gjyqësorit, keni marrë një buxhet për vitin 2020 në total. Tani unë dua ta di, gjykata e lartë ka është brenda buxhetit të gjyqësorit apo ka buxhet vete? Pra, është brenda buxhetit të gjyqësorit. Atëherë si u keni akomodimin e buxhetit të Këshillit Lartë Gjyqësor si qeveri e gjyqësorit dhe akomodimin e buxhetit gjyqësor për sistemin gjyqësor Republikën e Shqipërisë. Pra keni 2D. Pra këtë buxhet që keni marrë nga qeveria e ndani ca për vete dhe pjesën tjetër për sistemin. Në fakt të sqaruam këtë gjë që kemi dy programe buxheti, domethënë për momentin akoma ekzistojmë me dy programe. Programi i parë është programi KLG-s,
për funksionalitetin dhe programi dytë është buxheti i kryesorit. Ku përfshihen projekti buxheti vitit 2020 në vlerësimin tim dhe me sa relaton zoti Fino, është buxheti i parë ku ju do ta keni unik të plot buxhetin, pra do të jetë këshilli i lartë gjyqësor sepse buxheti 2019-s kemi raportuar për buxhetin gjyqësor me zyrën e administrimit të buxhetit gjyqësor. Ndërsa si vjet këshilli i lartë gjyqësor merr përgjegjësinë e hartimit dhe të konsolidimit të buxhetit, edhe për veten e vet, por edhe për sistemin gjyqësor. Jam plotësisht dakord për 25 milionshin që do të duhet ti merret Ministrisë së Drejtësisë, duke qënë se ligje juan sistemin e lenë në përgjëtsin e këshillit lartë gjyqësor, ndërsa për këshillin e emrimeve ndrejtësi, nuk e di në do vazhdojt të operohet me vendim këshillit ministrave për të akorduar buxhet nga fondi rezervë, për aqë kosa do të ushtrojt veprimtarin këshillit emrimeve ndrejtësi, në fakt këshillit emrimeve ndrejtësi nuk është organi përkoshëm, këshillit emrimeve ndrejtësi është organ kushtetus, do të vazhdoj funksionimin, por nuk besoj se buxhet modest ka qenë buxheti i Këshillit të Emërimit të Drejtësisë. Nuk besoj se ka patur nevoja aq të mëdha, ato nevoja që kishte vjetu akomoduan me vendimin e Këshillit të Ministrave, dhe nuk besoj që ka nevojë që të ndalemi tek buxheti për këtë gjë. Kolegët janë dakord? Ka dhe një element tjetër plus për ta. Se thash, edhe më shpëtoj. Edhe numrin e arritëm. E arritëm rreth 100 veta, a? Dakord. Pra nga 1493 në 2020 do kenë 1593, se thashë këtë element. Është elementi i rëndësishëm. Nga 1493 do vënë 1593 në sistemin gjyqësor. Që në këtë pikë kryetare ta dini ju fare mirë që ne jemi shumë të shtunguar. Sot në Shqipëri, sipas listës që kam këtu, janë 82.377 punonjës duke filluar nga presidenti i Republikës deri te punësimi i thjeshtë. Ky është numri dhe në këtë numër ne kemi shtuar edhe 100 veta në qeverinë tuaj të gjyqësorit. Pra ju do të keni 1593 veta. Pra do ketë më shumë gjyqtar, ndihmës gjyqtare shumë rrad. Domethënë, buxheti këtë radhë dhe ajo që pyetje për ju është në kompleksitet të gjitha këtyre, qoftë kolegjës, qoftë zyrës më parshme, të cilat ta duhet të ushtrojnë një program të veçantë, për mendimin tim, si ekonomist dhe tani, total, sepse ky është projekt buxheti i kolegjës tani më. Nuk mundet dot që ky ta të kenë 2-3 sisteme në kompjuter, të këto janë lek për atë, janë për të jo. Shpenzimet operative janë një për ju. Dhe këtu futen gjitha, me kolegjë, me gjyqësor, me KET, me çfarë duash. Çfarë ke ti atje, i ke ti. Janë shmenzimet e tua që do t'i kullandrisës, do t'i kontrollosh, ti. Investimet po këshu janë në total. Pagat këshu janë në total. Numri punuese është këshu në total. Do të thotë që është buxhet i parë dhe duhet ta themi me forcë pritës të vërtetës, jo për të bërë politikë, absolutisht jo. Është buxhet i parë mbas krijimit të institucionit të ri të KLG-s dhe të KLP-s, që ne, se ishte edhe vitin e kaluar, po vitin e kaluar sa filloi, jo kërkuan numrin e punojësve, jo kërkuan strukturën, jo numrin e tjerë, dhe ishte në fillim. Është buxheti i parë që është me këmbë në tokë tani, dhe kemi me një rritje të konsiderueshme. Në qoftë se ky buxhet do të na ekzekutohet, le të themi, në funksionet të cifrave me sukses vitin që vjen, atëherë kjo është gjë mirë për ta, për të kërkuar më shumë për 2021. Në të kundërt, unë po them që tani, pa ditur se do jemi as vëmë relator vitin tjetër apo për ju, që duhet të bëjmë një analizë të 10 mujorit. Analiza e 10 mujorit, unë kam shumë vërejtje, por po e lëmë kaq pse në sensin që le të themi sa është krijuar si institucioni i ri, që ka brumbuar gjitha dhe mund mos ketë ndonjë përgjegjësi pse s'e ka krijuar ai shpenzimin, pse s'e ka krijuar ai investimin dhe ka ngelur këto më pak. Po e lëmë kaq. Por vitin që vjen nuk ka asnjë justifikim. Sepse është një kolegje e madhe tani, këta merren me çështjet e tyre sipas ligjit, ka një drejtori të buxhetit të madh që duhet të bëjë analizë në çdo 2-3 muaj dhe me Ministrin e Financave të raportoj që lekët smungojnë janë, por ato të rezervohen me intensitetin e duhur për kolegjet dhe jo për gjëra të tjera. Kështu që i rritet edhe 100 veta të tjera. Përveç gjithë rritjeve të tyre, dhe u mendoj që këto shifra ne duhet i miratojmë dhe duhet miratojmë dhe shtimin se stas 25 milionë nga Ministria e Drejtësisë tek kjo dhe ta lëmë kaq. Po faleminderit zoti Fino, zonja Llagami. Dakord? Dakord, atë është koleg. Jemi dakord me relatim me sugjerimet e kolegut Fino për buxhetin e Këshillit të Lartë Gjyqësor?
Po, zoti Ali Madhi. Këto mbetje të fakt që kanë ngelur nga këto institucione, zoti Fino e pasaj ti mbledhi dhe t'ia paraqes Ministrisë Financave për t'i shtuar diku në një strukturë tjetër institucionale. E ka. Ai ka kalëputin tan se këtë. Po, faleminderit zoti Ali Madhi, zonja Llagami. Jo, të duke qenë se skemi Ministria, se unë kur flasë rakordoj, por në fakt ju duke pjesë në Ministrinë e Financave. Jam da, jeni dakord me gjithë të qëtë asunë, 25 milionë se nga Ministria e Drejtësisë të kaloj të këllëgjë. Të kaloj, po, zërë që u sholli. Dhe ne e kaloj. Zërë që u sholli. Tako, jeni dakord ka qenë basi një gabim nga Ministrinë e Financave në momentet e gjata të punës, që është harruar pa kaluar nga Ministrinë e Drejtësisë. Jeni dakord, jeni dakord. Atërës edhe me dakordsinë e Ministrisë Financave, kalojmë buxhetin e Këshillit Lartë Gjyqësor me sugjerimin e kolegut Fino dhe me dakordsinë e Ministrisë Financave që fondi 25 milion nga Ministria e Drejtësisë të bëhet pjesë e buxhetit të Këshillit Lartë Gjyqësor. Zonja Llagami, shumë faleminderit. Zoti Qoku, zonja Laze për prezencën sot komision dhe ditë mbar. Faleminderit kryetar, në rupafshim. Faleminderit. Vazhdojmë me institucionin tjetër në radhë, është Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Çka ke kërkuar? Që të kemi një program. Po pra, një program do ta bësh. Çfarë do të bësh?